Përshëndetje dhe mirë se keni ardhur. Ja ku jemi së bashku në Essence, do të nisim edhe sot një tjetër puntat, ku do të flasim për një temë që na prek pa diskutim të gjithve, edhe pse në fakt të flasësh për profesionet dhe inteligjencën artificiale. Kam përshtypjen që në vendin ton janë thjesht lajme, të cilat lexohen në formë kurioziteti, të cilat na vijnë nga jashtë pa diskutim dhe shumë pak nga ne mund ta mendojmë se në pak kohë mund ta gjejmë veten edhe pa punë. Nëse do ktheheshim vite pas në kohë, të paktën në brezin e prindërve tan, me siguri secili prej nesh ka ato historitë brenda familjes ku prindrit në pjesë ndërmuese të rasteve kryenin një shkollë të mesme të lartë profesionale, merrnin një zanat etj etj, emërroheshin diku në një ndërmarrje ku aty dilni dhe në pension, ndoshta kjo deri në vitet 90, më pas tregu pati ato çorientimet e veta, megjithatë një profesion mjaftonte në jetë, një diplomë mjaftonte për të mbetur aty, kush kishte dëshirën të mësonte, do investonte më tej, po ishin të rralla këto raste. Ndërsa sot thuhet se puna edhe dia nuk ka asnjëherë fund, profesioni gjithmonë duhet të jetë në zhvillim, ne duhet të jemi gjithmonë në zhvillim, sepse në pak kohë do të na duhet të përshtatemi, të bëjmë një punë që ndoshta s'ka lidhje fare me atë për cilën ne kemi investuar apo studiuar, teknologjia bën të veten, dhe gjithçka na bën të jemi në një pikë pyetje të madhe. A prekemi ne, a do të prekemi ne, a jemi ne larg kësaj historie, kush janë profesionet që rrezikojnë më shumë, pse jo të dalin të badobishme apo të zhduken totalisht, dhe si është aktualisht tregu i në punës, sa të informuar jemi në lidhje me gjithçka që mund të na ndodh. Kemi tre të ftuar në studio dhe një në Skype pak më tej. Po e nis prezantimin me Agi Haxhimurati, Creative Director dhe jo vetëm gjithçka bërës. Ku ka lidhje me teknologjinë, Agi është një super profesionist. Mirëserdhe. Faleminderit për ftesën, mirë se zgjeta. Domethënë ti je në rregull me veten. Absolut, po. Si? Madje për këtë punë tuaj edhe për njerëzit që janë kaq të apasionuar pas teknologjisë, kam përshtypjen që më mirë bëhet apo jo. Patjetër, unë mendoj që çdo thojza shpikje, unë mendoj që çon përpara njerëzimin. Sepse fakt në për çdo shpikje që ndodh sot tek ne, zakonisht njerëzit kanë frikë në veten e parë. Po, e vërtetë. Por që unë kam një fjalë që i them çdo kujt që është mirë të bashkëpunojmë me shpikjen, jo ta kundërshtojmë. Të bashkëpunojmë. Absolut, po. Okej, okay, mirë, nisëm pozitivisht, nuk e di si do ta mbyllim. Në listën e profesioneve ka disa në fakt, të cilat konsiderohen më të rrezikuara, po ka edhe të tjera të cilat shihen me pikpyetje. E ftuara e dytë është mjekë stomatologe, Kela Shupa, mirëserdhe në studio. Faleminderit për ftesën. Kënaqësi të kem këtu shumë. E ke menduar ndonjëherë veten nëse do duhet të bëja diçka tjetër sot në këtë pikë që ti je, pasi je diplomuar, ke karrierën tënde, ke pozicionin tënd të punës etj etj, ndoshta do duhet të mendosh diçka të re? Jo. Jo, pikë, mbaron. Jam e dashuruar në këtë profesion. Okej. Okay. Mirë, do flasim pak më gjatë edhe për tregun ton, edhe për vetë bizneset. I ftuari i tretë që është me ne në studio është pedagog, është gjithashtu konsulent i bizneseve për shumë viteve, Erion Munça, mirëserdhë në studio. Mirëse u gjeta, faleminderit për ftesën. Kënaqësi. Kënaqësi e imja të të kem këtu. Një koment të parë kur dëgjon për inteligjencën artificiale, kur dëgjon për një tru që do të jetë shumë më shumë i zhvilluar se sa ky ynin. Një tru me shumë tru. Shumë larg para gjendjes dhe situatës aktuale të aftësive digjitale që ka popullata jonë. Ndoshta do vi më vonë inteligjenca artificiale pasi ne kemi filluar të jemi më të ndjeshëm dhe më të vëmendshëm ndaj teknologjisë për ta përdorur atë si një mjet shumë eficient funksion të realizimit të proceseve të përditshmërisë që lidhen me punën, pasi deri para pandemisë kemi përdorur më tepër për arktim në masë, dhe përgjatë pandemisë kuptuam që teknologjia mund të na lehtësojë shumë proceset tona të përditshme të punës, deri në kufirin ku mos na zëvendësoj profesionin ton, pasi edhe rrezikon me inteligjencën artificiale. E në fakt, pandemika ishte një test shumë i fort, apo jo, shumë pun vazhdojnë në bot të kryhen nga shtëpia, pra mbeti si një mënyrë e mirë, shumë kompani të mëdha kursejnë në një farë mënyre, një pozicion, tre pozicione i kanë zëvendësuar me një, ka dhe një lloj komoditeti, kryesisht për gjinin femërore, pse jo për nënat me fëmijë etj. Etj. Bota që ka dhe transportin goxha larg dhe humbje kohe është edhe ajo. Momentalisht është puna hibride në botë. Jo, do të thëja që ne nuk e prisnim këtë gjën. Pra në fillim edhe kur u shfaq Covidi në botë, ne mendonim se ishim të paprekshëm dhe ishim shumë larg. Dhe pastaj u gjendëm përpara faktit dhe një ditë bukur ishim të gjithë në shtëpi. Kjo është ajo
pas çdo krize vjen diçka e mirë, domethënë. Se fjalia e famshme pa. Domethënë është diell, na thonë tash është diell. Yin Yang i famshëm, domethënë ajo ku ka diçka thojza të keq apo shumtum ka do vjedhë. Ju lidhet me shprehën në Nastradinin, pas çdo të keq që ka një të mirë. Është mirë ashtu, ashtu tani edhe edhe kjo ka bërë madje punën edhe më të efektshme, sepse sidomos ne që merremi me kreativitet shumë. Për shembull, ne kemi, domethënë ne kemi përdorur edhe më herët këtë taktikë ku për shembull dikush nuk është ndier kreativ në zyrë. Mhm. Kemi thënë që mund të shkosh ku diun te liçeni apo kundo që ti ndyrësh i frymzuar për të bërë një punë, po duhet ta dorëzosh në kohë. Kurse gjatë pandemisë ne kemi pas punën shumë të lehtë të përpunuar me njëri tjetrin, sepse e kemi koordinuar ose ndoshta pse është puna jonë e tillë që edhe mund të punosh online me botën edhe pa qenë prezent fare. Dhe kjo na ka ndihmuar përveç ka zgjeruar tregun e punës së shkallë globale. Absolutisht. Kjo na ka përveç kostove që na ka minimizuar në disa raste, në shumë raste tjera na ka bërë më të efektshëm në punë. Ne e kuptoj. Kela, kur ke zgjedhur profesionin tënd, kur ke zgjedhur studimet, gjë që tani kam përshtypjen tonë, thotë Erioni, duhet mendojmë pak më shumë. Pra kur mendojmë profesionin, duhet mendojmë një 10 vjeçar, 20 vjeçar, çfarë do të ndodh me këtë profesion. Se mori te këtu, përveç pasionit dhe që ti tani e do shumë, po ndërkohë doja të kem realiste në moshën 18 vjeç kur un kam mbaruar vitin e 4, nuk kam qenë në gjendje për të zgjedhur ose nuk isha pro që të isha sot dentiste, sepse një 18 vjeçar mendon pak më pak. Okay. Sepse sot unë do mesatare studimesh që patur në shkollë të mesme, sepse ka një tendencë që nxënësit e mirë shkojnë tek degët e mjekësisë, prandaj është çështje mentaliteti dhe filozofie të mënyrës se si këshillohen edhe nga familja. Që nuk ka të bëjë mesatarja në këtë mes, por unë kam parë se sot punoj te klinika stomatologjike universitare ku jemi bashkëpunim me fakultetin dhe shikoj që është vërtet një numër i madh studentësh që po zgjedhin fakultetin e mjekësisë dentare, më të shumtit janë ata që kanë prindrin stomatolog. Edhe kjo, profesionit, trashëgim profesional. Unë nuk e kam pasur me qef anila, nuk kam ditur të zgjedh, le të themi, por kam pasur shumë qef që t'isha juriste. Fakt, ka qenë një mendim shumë i gabuar, sot do t'a falenderoj familjen. Do të thënë, ka qenë një profesion që t'a erdhi si sugjerim nga familja, gjë që gjithë të ndrit e bojnë. Gjithmon, ime më, ne jemi 4 motra, gjithmon, ka pasur synim, ju do bëni mjek, infermier, farmacist, ju do jeni të gjitha me përpare se të bardë. Dhe në kishte, sa prej këture dëshirave të mamit janë plotësuar? Mami ka bërë stomatologe mua dhe motrën e vogël, që aty normalisht unë kam reaguar gjithmonë që do bësh dentiste, edhe ajo të njëjtën problem ka pasur, nuk e ka pëlqyer, sepse unë e shoh edhe sot që jam në punë aktualisht, shumica kërkojnë ekonomikun, juridikun, jo deg të mjekësi, sepse normalisht nuk është e lehtë që të studiosh sot si për mjekësi, farmaci, jam 5 vite, 6 vite shkollë, dhe ke një përgjegjësi shumë të madhe, që ti jesh dentist, duhet të kesh një mbështetje. Ja, por gjithsesi janë nga këto profesionet familjare, që shkojnë zinxhir, pra është një lloj biznesi që është ndërtuar nga babai. Ani mund të bëj edhe një ndryshim, ku un kam qenë 5 vite në universitet dhe shoku im ka pasur nënën një nga prindrit. Normalisht ai ka qenë disa hapa më përpara. Ai ka pasur të sigurt vazhdimin e jetës, sepse dhe pacientët që i ka nga jati do të shkojnë tek i biri dhe normalisht ne kemi pasur një lloj presioni më të madh që si po shkon, po dal nga bankat e shkollës, sa aft do jem, sa pacient do zgjedhin klinikën ose emrin e doktorit. Është treg i vështirë. Është treg i vështirë, por më tepër privatisht. Më bëri përshtypje pyetja e pedagogut që tha, çfarë mesatare ke? Sa kisha pa dëgjuar këtë pyetje më parë. Sepse ka një mani në 5 vitet e fundit që ata që janë me mesatare të lartë shkojnë ke degët e mjekësisë. Po, duket sikur. Dhe kjo është indicie përveç faktit që trashëgohet nga familja, babai ja transferon profesionin fëmijës, e njëta gjë ndodh me juristët, me avokatët, e njëta gjë me noterët. Pra me disa profesione të rregulluara që ti e ke profesionin për gjatë gjithë jetës, domethënë ti zgjedh për ta transferuar tek ty. Më fal, kemi mirë student, nuk ka një mesatare të mirë, dhe ata sot janë në degët e mjekësisë, sepse ti ke mira private që hapin dyert dhe nuk e kanë primare mesatare. Lasim për tendencën masive dhe studimeve të fundit, që ta kapim, ta kapim inteligjencën artificiale këtë temë, fatkeqësisht industria vetme që ka ngjecën kohë.
me gjithë shka, jo vetëm inteligencë artificiale, është shkollimi. Shkollimi të ne është demode. Për shembull, unë si designer nuk e pranoj fare, për shembull, gjykome mesatare. Po, në fakt, është do të thënë arkitektë, designer, po këta, do të thënë shkollimi nuk është bërë update fare, zero. Dhe ne kemi një shkollim të mërësisht të vjetër në mentalitet. Dhe me thënë të ende... Shumë më falë që vëtë pjes, një mentalitet të vjetër... Po, në mentalitet, pse? ja po të regoj. Dhe me thënë, ideja është që ne ende nuk kemi arritur si njerëzim, që për si cilën deg të veçantë të vlerësojmë ndryshe, të vlerësojmë drejtë spari, dhe të jemi sa më pragmatik në profesionet tona. Sot, silabuset e shkollave tona, me të që farë kërkon tregu, janë diametralisht kundër të komplet. Nuk është problemi silabuseve. Sidomos në design, që kam studiu unë, për shembull, në teknologji për i shof plot. Pa tjetë, shiko. Unë për i shof plot, njerëz në IT që merën sot. Dega për cilën po flasim. Aty ku studiojnë, për shembull, kudo që studiojnë, nuk e kam këtu me një vend saktur, kur dali në treg, po së mësuan vetë në shpi, ose në një kurs të veçantë, se tani kanë filluar kompanitë dhe kanë kurset të veçanta. Do me falë të kundështoj. Ti je shumë rapa me tregu. Me falë të të bëj një pyetje. Unë si dentiste, mjekë stomatologe, kam studuar 5 vite shkollë. Në ato 5 vite shkollë kam lexuar librat. Kam bërë dhe atë praktikën, por të lutem, ky profesion kërkon praktikë. Po jo ti po, po imi jo. Prandaj po them, ne duhet të gjykohemi drejt sipas profesioneve. Këtë duhet të dalë. Ne po flasim për sepse nuk mund të gjykohet një soi njerëz që studion arkitekturë në një stomatologji. Thjesht për ta. Unë kuptoj që për shembull ai që studion juridikun është më teoricient. Kurse ti për shembull që studion të zon dizajnin, arkitekturën ose fashion mode për shembull. Po, kemi të bëjmë me kreativitet, me art, me janca fusha që janë. Domethënë ti fakt ty të mbytet kreativiteti në shkollat tona. Ty të mbytet. Seriozisht, ty të mbytet. Kjo është fatkeqësi. Ne kjo nuk është vetëm te ne. Ky është debati i madh. Ky është debati i madh për botë sot. Sepse njerëz në këto degë të caktuara, po në degë të caktuara ka zgjidhur, po më lejo që të ta sqaroj si është situata. Ne sqarojmë. Së pari duhet bërë një klasifikim mes degëve dhe programeve, dhe problemi nuk është ke kurrikula dhe programet, është ke filozofia dhe mundësia e mosimdhënies. Pra çfarë do thot? Do thot që ne kemi mbetur shumë mbrapa për sa i përket transferimit të dijeve të përgjithshme dhe teorike ke studentët në vend që të ndjekin filozofinë e botës, sidomos në ato universitete teknike. Për shembull, po ti referohesh Universitetit Teknik Mëniut për shembull, që ka forma praktike të përgatitjes për punën për studentët dhe gjithë programet dhe kurrikula dhe dija e pedagogëve përqëndrohet mbi zgjidhjet e problematikave praktike dhe teknike në shërbim të lëndëve përkatëse që do të jetë një formë eksperiencë. Po, shini këtë problem, mund po të flas për gjithë botën, ky është problem botror. Atëherë, edhe në Universitetin e Munich, edhe në Washington, flas për botën, edhe kur ku duash, flas për praktikat e konkluzionit. Profesionet që janë me kreativitet, dhe kjo është kreativiteti nuk ta ushtron shkolla, shkolla sjell dijen, të ushtron rrugën drejt dijes, ta ushtron. Jo të jep metodikat shkolla, shkolla ta rrugën të dijes, të ushtron rrugën. Në fakt, e vërteta është që të gjithë ne në momentin që marrim atë diplomën për të cilën kemi flasim për shkollat publike dhe flasim këtu e para 10 vitesh, universitetet private kanë ndërtuar në tregun e punës infrastrukturë moderne, laboratorike, mbështetje ndryshe ndaj studentëve, një numër të arsyeshëm mes pedagogut dhe numri i studentëve. Po prapë kur dalin në treg janë të paftë. Kjo është janë aq të gjithë. Sepse gjithë studentët sot mësojnë edhe vet jashtë shkollës, mësojnë vet, sepse sot interneti ty të ka mësuar. Po kanë mentorim nga pedagogët, nuk sot ke mentorim online që ti mund të konektohesh me, un jam njëri nga ata që kam specializuar online jashtë me një business coach kështu për business communication. Ka dhe plot të tjerë që e bëjnë të gjë. Ka të, si që të thashun ti... Ka të tjerë që asë kanë faras informacionën nga saksesi. Ka për shumë të satë të tjerë që punësonë një kompani dhe brënda kompanisë, sepse tani kompani nga që kërkohet shumë kjo puna, kanë fillu edhe trajnojnë. Ka një mini akademi brënda kompanive. Ku ti shkon 3 mujë dhe 6 mujë.
trajnohesh dhe pastaj fillon punën. Si jo për gjitha kompanitë. Si? Vetëm për fushën ICT-së. Po prandaj po them që shkollimi në përgjithësi duhet të updatohet, sepse duhet ndryshe trajtohet stomatologjia, shkollimi nuk mund merret të vihet drejt standarde, siç kanë ngjyra dhe kurse të ne, kurse të ne kanë gjetë një soi. Ti për shembull do studiosh ka edukimi. Unë kam studiu design, unë doftoj të vish në një orë, të mësimi që jap unë, ku brënda 25 minutave përdor 10 metodologi mësimdhënie për gjitha kategoritë e studentve në mësim. Unë që ti përgjigjem shurit, veshit, aspektet. Nuk thash për ty. Jo, flas për t'jap një model, një model se si përgatit e studentit për punë. Shumë mirë, unë do jem krenar nëse nesër studentet që dalin nga ty, më thonë unë kam pas pedagog këtë emër, e kupton, unë se kam problemat të fare, unë po flas për sistemin, jo për... E kuptoj, e kuptoj. Po sistemi... Jo, sistemi regulor dhe i parohet nëse nesë bëjmë sugjerime konkrete çfarë duhet ndërhyrë, jo të konstatojmë. Se po mbetëm ke konstatimi dhe nuk ofrojmë 1-2-3 sugjerime. Se kemi një lidhje Skype që nuk do doja ta lënim shumë gjatë, prindin se ne kemi kohë ta avjojmë bisedën sepse jemi të gjithë fizikisht këtu. Kam një pyetje para se të lidhemi në Skype. Pse përkthimi është konsideruar si i rrezikshëm nga inteligjenca artificiale, nëse mund t'jap ndonjë ide paraprakisht? Është konsideruar i rrezikshëm, është e njëjta historisë kur ka shpi kalkulatori. Kur ka shpi kalkulatori, që njerëz kanë bën numrat, është ka qenë njëjta propagandë që dhe me kohë njerëz dhe në më dembel nga truri, sepse nuk do llogarisin më me laps, po... Dhe janë më dembel? Për kështu, jo, je më praktik, se ti po shfrytëzon kohën. Koha është mani, është paralë. Po përbalë 50% të rive që janë analfabet funksional? Është fajë sistemi, është fajë sistemi. Rrim pak këtu, që ndrojmë pak këtë se kemi janë bashkë. Fajë modeleve, është fajë modeleve, vetë sistemi. Është fajë modeleve që ka shëshëria. Po pra, sistemi kjo modeli. Sistemi, jo, nuk e kryon modeli sistemi. Absolut. Prirja në tendensat e kohës. Do t'jesh student outside of the box. Se si arin suksesin është modelit, që është i pavaru nga sistemi. Shkolla të mbyt kreativitetin. Shkolla të mbyt kreativitetin. Mirë, do e vazhdojmë këtu ku e lam. Kemi Albana Mura në lidhje Skype, ajo është ndër të tjera edhe përkthyese. Nuk di se sa pjesë të bisedës tonë ka dëgjuar, megjithatë krahasimin që Agi bëri mes përkthimit dhe makinës llogarice, ku truri jo domosdoshmërisht duhet të lidhet, nuk e di se sa duhet të lodhet, se sa dakord është. Albana, të përshëndes ka studio. Unë nuk po të... Okej, dëgjova shumë pak, po besoj se tani në vazhdim do të jemi okej, apo jo. Edhe një fjalë. Dëgjoni mirë tani? Po, tani dëgjohemi më mirë. Si je? Shëndeti, kështu duket shumë mirë? Si të shkojnë punët? Unë fatistisht nuk ju shikoj, por në siguri të ju duket shumë mirë. Shumë bukur jemi. Ti e këndshme si gjithmonë, më vjen keq që nuk të kapa në Tiranë ditët që ke qëndruar këtu. Për t'ju parë, ndoshta. Albana, ke një mendim të ndin në lidhje me inteligjencën artificiale, fillimisht, çfarë mendon kur dëgjon të flitet për të, kur nuk e di a të krijohet në një lloj kështu paniku i pandërgjeshëm kur mendon që njeriu mund t'i bëhet skip shumë shpejt dhe shumë profesione mund të dalin të padobishme. Shiko, revolucioni digital është shumë mirë që po ndodh dhe është nga avancime që po bën shoqëria dhe është gjë shumë e mirë. Po në qëse do mendonin kështu, do të patitër që disa vënde pune ndoshta do të zduken, por do kryohen vënde pune të reja. Ndaj, mua personalisht nuk më kap paniku. Dy gjërat që bëj unë janë përkthimi dhe janë gjithashtu eksperte e biznesit. Dhe kam përshtypjen që sa do që inteligjenca artificiale, do më për pjesën e përkthimit, ku desha dhe të fokusohen dhe aty ku ti më keftuar, çfarë e bën përkthimin të veçantë, ose pse ndryshon një përkthyes në një tjetër, është sigurisht elementi i krijimtarisë. Dhe elementin e krijimtarisë, sado e aftë të jetë inteligjenca artificiale, nuk mund ta zëvendësoj. Nuk mund ta zëvendësoj. Ndoshta, ajo çfarë mund të bëjë inteligjenca artificiale, mund ta saktësoj, nëse është bërë një gabim, për shembull, në përkthim, një gabim. Atëherë, po, por jo të zëvëndsoj elementin krijues të një përkthyesi, sepse është e pa, është ajo elementi njerëzor, elementi artistik, të cilin unë besoj që do të zëvëndsoj të kur. Dhe një da frik, ose
panik është krijuar dhe kur dolën për shembull librat në formë digitale, mendonim që do zhdukej libri në letër i printuar, siç e mësuar. Por ama e ka konkuruar apo jo? Pra e ka konkuruar, po po të shikojmë, vazhdojnë të botohen libra, vazhdojnë të blihen libra, madje nuk e di statistikisht, besoj që shiten më shumë libra fizik se sa elektronik. Ndaj, unë mendoj që nuk do sjellë një apokalips të profesionit të përkthimit, inteligjenca artificiale. Do me thënë, ajo e brëndshmja, krijuesja, shpirtërorja, sepse përkthyesi duhet thënë nuk është se përkthe në mënyrë mekanike, ashtu si kurse dhe e përmënde, por pa diskutim që jep pjesë nga vetja në gjithë shkaj që kthe në gjuhën përkatëse, nuk do të mund të zëvëndsohet nga teknologjia. Por prap... Ok, Agi, kena i komandë? Jo, më pajtojmë dhe i tash, me gjithë dhe tani jemi në regull, mirë. Të tjerët? Jo. Për mënde librat online, librat virtuale dhe librat në letër, ata të vërtetët. E në fakt, duhet thënë që prej vitesh ka një ndikim shumë të fort teknologjia. Pra, vërtet, librat shiten, panajiret bëhen, autorët vazhdojnë të jenë në treg, por jo me të njëjtin intensitet. Mediat shumë prej tyre nga print janë kthyer online, që do të thotë në një kohë të caktuar pati një ndryshim shumë të madh. Gjë që ndoshta edhe me përkthimin mund të ndodhë po kështu. Po, por sidomos po të marrim për shembull romanet ku autori shpreh shumë herë, për shembull romani i fundit që unë kam përkthyer është Ordesa, është një autobiografi e Manuel Vilas, që është një autor spanjoll. Ai aty flet për jetën e tij, për gjithë përjetimet e tij. Pra, është një libër ku ai ka derdhur shpirtin e tij, përjetimet e tij si fëmijë. Unë fakt para të fatin që e njoh personalisht nga afër, ndaj kam pasur të fatin për shumë që të komentoj me të disa fraza ose disa pjesë të librit ku unë nuk kisha 100% e bindur se për çfarë ose tonin, nuancën që ka dashur t'i japi autori, ndaj dhe kam bërë edhe disa shëllime me të, si do të mund të bënte inteligjencë artificiale, kupton, ndoshta për ndonjë një përkthim që mund tjetë, le të themi, më teknik, më shkencor, por gjithsesi nuk e konsideroj që është 100% i zëvendësueshëm elementi njerëzor. Nëse do të duhej të vendoje një profesion tjetër tani ose një punë të re në këtë fazë të jetës të cilën ndodhesh, edhe pse e di fare mirë që je gjithmonë e updateuar edhe vazhdon edhe studion edhe je ndër njerëzit që puna, profesioni dhe dia nuk mbaron asnjëherë. Çfarë do të bëje? Faleminderit shumë Anila. Çfarë do të bëja? Ndoshta por nuk jam fare unë. Kështu që nuk ta bëja, por ajo është të mirë në mundi. është një software developer, për shumbu, është një software i të ri, por të tash dhe njerë, nuk e shumë fare vetë aty, do ishte kështu si një formë për të gjetur një shpëtim. Por kam përshtypjen që aftësia, dëshira, ambicia, njëri e gjenë vetën edhe transformohet i përshtatet atyre revolucionit digital që përna kap të gjithve. Dhe kam përshtypjen që nuk kap se në kap paniku, besoj unë, sepse të thash, në nuk kam lexuar disa artikuj që thonë vërtet do zhduken do sa disa vënde pune, por do krijohen disa të tjera. Daj, nuk është për të trëmbur. Nuk është për të trëmbur dhe nuk është kjo zgjidhja, se në fund fare kjo gjë apo ndodh dhe nuk e ndalojmë dot, nuk e ndalojmë dot. Të përshtatemi. Kemi pushim që të përshtatemi dhe të gjejmë një zgjidhje brenda kësaj situate në cilën jemi.
E kuptoj. Jemi në fund fare të bisedës tonë. Me çfarë po merresh tani? Kush është libri radhës që ke nisur, nëse ke nisur ose do nisësh, se me siguri duhet kesh punë për duar. Në fakt nuk kam marrë një libër tjetër për momentin. Jam fokusuar më shumë tek puna që unë bëj 3 orë të ditës, që është eksperte e zhvillimit të biznesit. Ndaj dhe po merrem më shumë me këtë gjë, por vazhdoj të përkthej artikuj, siç ti e di shumë mirë, ke qenë në fakt një ndër të parat që kanë folur për skriptorium, për dokumentimit. E mbaj mend shumë mirë. Kështu që vazhdoj të përkthej artikuj për momentin derisa të gjej një libër dhe një gjë që të më frymëzoj, mjaftueshëm sa për të rifilluar një libër të ri. Të falenderoj shumë që gjetë kohë për ne sot. Uroj suksese dhe herën tjetër kur të vish në Shqipëri do të na thuash se të kemi këtu në studio. Faleminderit Danila. Të përshëndes. Faleminderit ty. Koha për një shkëputje publicitare, kthehemi shumë shpejt për të vazhduar bisedën, sepse jam e sigur që gjithë kemi menduar tani me çfarë do kthehemi, por do presim edhe pak, sepse kemi reklamë. Ja ku jemi në studio për sëri, po flasim për profesionet që mund të rrezikohen nga inteligjenca artificiale. E ndërkohë, Gela duhet thënë që të paktën unë veten time kur e mbaj mend të vogël që shkoja tek stomatologu. Tmerr. Shumë fobi janë krijuar pikërisht nga ajo faze jetës. Sot, dhe ne si shqiptarë, një faqe tjetër, gjithçka ndryshe e kemi përjetuar dhe ne. Sepse nuk lindëm dentist. Im ka qenë ajo makineria. Imagjin mbaj mend moshën 10 vjeç. Imat më merte më të rriqte. E, pra ndaj s'ke dashur stomatologjin tim, s'ke faj. Që të më qonde dhe dentisti dhe jo Afrika, u lërima, nuk doja të shkoja dhe sot fatkeqësisht e kam humbur dhe mballen më të mirë. Vetëm nga jo Afrika. Që në moshën 6 vjeç, nga jo Afrika. Sot Anila, fëmijët 4 vjeç, mund të flasim, janë shumë mirë të edukuar, me emrin dentist, vinë në klinikë, me atë dashurinë e hapin gojën, pavarësisht, sepse nuk po themi 100%, po 80% janë të edukuar në familje, që dentisti nuk është më frikë. Në është bërë edhe pulgave dentistët, media ka për të vetën, shkolla ka për të vetën, ka një lloj kulture për fat të mirë të ndryshuar. Kush nga këto procedurat që dikur bëheshin nga dora e dentistit, sot janë të gatshme, po themi, apo janë zëvendësuar nga... Sa do procedura që mund të kemi, në këtë profesion vlen vetëm dora e njeriut. Jam shumë dakord që ne na ndihmojnë, por prapë ky profesion kërkon një dhëmë që ta dekortikosh, kërkon dorën, edhe pse ka aparatura të fundit që kanë hyrë në treg, madje janë ndihmën tonë, ato përshpejtojnë punën, por nuk mund të bëjnë pa dorën e njeriut. Prandaj që të jemi të qartë me këtë pjesë. Në kohën më përpara, ne e dim të gjithë, mund ta keni dhe dëgjuar që para 20 vitesh nuk ka pasur implant dentar, sepse nuk kanë qenë makinerit, nuk ka qenë specializimi, kurse sot njerëzit edhe në qofë se kanë disa mungesa dhëmbore, i zvëndësojnë për 6 muaj kanë dhëmbat. Këto janë aparaturat, më përpara nuk ka pasur panoramix 3D që mund të shikosh trashësin e kockës e tjera me radhë, nuk ka qenë lamba e zbardhimit profesional, se nuk e kërkon të kush, sepse nuk e kanë ditur çfarë ishte zbardhimi profesional, jo më ta përdornin, që kemi ardhur në një kohë gëcat mirë dhe më bëhet shumë qefi që jemi këtu. Që të gjithë njerëzit... Por ti mendon që dora e dentist do t'jetë gjithmonë e domosdoshme. Gjithmonë. Ky është një profesion pra i kërkuar. Pra nuk do t'kemi një robot që do t'na. Absolutisht nuk e mendoj. Ne do jemi gjithmonë trend. Dentistët janë gjithmonë të kërkuar. Sepse nuk po vjen të klinika për qef. 5% e pacientëve mund të vinë për një zbardhim, për një piercing, për gjëra estetike. Po, ose për një aparat që disa e quajnë lux, disa e kanë për hall, por ky profesion asnjëherë nuk do të dalë nga moda. Ky është një profesion i kërkuar sapo vjen edhe më shumë, sepse njerëzit kanë reflektuar dhe mendoj se 95%, vetëm 5% nuk e merr atë iniciativën që të vinë për klinika apo të bëjnë një konsult me dentistin, kanë reflektuar dhe madje shumë. Jemi të kërkuar, sepse në qoftë se ke dhimbje dhe mballe, nuk ke çfarë bën. Dhe e fundin, në qoftë se nuk është mundësia për të paguar, që ti mund vish të bësh një mbushje, po vjen te dentisti te kirurgu për ta hequr. Prap, shërbim është. Pa. Kohët e fundit. Që prap duhet dora e kirurgu. Madje. Unë gjithmonë mendoj tani, kush nga këto mund të zëvendësohet.
Nuk është ka një profesion që do zëvënsot apo zhduket. Thjesht pas 50 vjetëve do janë disa profesione që do na duken profesioni idiote, si që kanë qenë para 50 vjetë disa profesione këtë idiote. Më falë, po, kush mund t'jenë këto profesione që mund duke ja, për shembull, një nga profesionet idiote ka qenë për shembull me herët nuk kishte orë, dhe ishte njeri që bënte zhurmë 4 mëngjesit që është ora 4. Po pra, dhe ato sot konsiderohen profesionet që sharake apo idiote, sepse janë profesionet që kanë qenë avojlojnë me njerëzimin. Për shembull, askush dhe me ndonte 2011 kër filluan social media manager të parë në treg, që sot i mund të studiosh social media manager në universitet, për shembull. Për shembull, universitetet private në Kosovë dhe këtu besoj njëjtë, po dhe në përbot, ti sot mund të studiosh ke program të caktuar për social media manager. Për është, deri sa është një profesion super i ri. Vjen si nevoj. Absolut, tregu do i kërkoj, do shpikën profesionet reja, disa profesionet duhet të updatohen për të në vërtetën, sepse nëse nuk updatohesh sot këtë botën e shpejt, pa tjetë që do ngjecësh mrapa. Dhe prandaj, inteligencë artificiale, unë mendoj që një pedagogu të mirë dhe bëjë edhe më të mirë, një stomatologu të mirë dhe bëjë edhe më të mirë. Një moderatorit mirë dhe bëjë edhe më të mirë. Sepse, po pra, po thamë sepse, që do ketë moderatorë e robot, kjo është problemi. Po, ato do jenë të gjithë njësoj. Shumë karakterin tënd, inteligencën tënd, zërin tënd, stilin tënd. Dashurin që na falë ti, sa ketë robotit. Për shembull, tonin e zërit, që njerëzit vetëm radio të flasë dështi dhe dalojnë kush është. Këtë zdari asë njerë... E pa dalit të kajo njerëzoria që absolut, dhe në informonit për kaca... Pra, nëse ka ndodh një revolucion industrial, kër janë produkt të shishet copy-paste, si që po i shojim ne këtu tani, inteligencët artificiale do përloj imazhet, punt, apo aftësi tjera, po të njëjta. Po jo se do përloj, si shtha dhe misafirje në Skype, që do përloj e të shpirtrorën. Ajo nuk ka shansë të ndodhë, po thjesht do na lehtësojnë neve punën që të bëjmë edhe më të mirë në profesionet tona. Erjan? Unë mendoj që pjesa e... Pra, ne në Shqipëri jemi përballë faktit që inteligjenca artificiale është një planet tjetër për situatën apo gjendjen një Shqipëri lidhur me digitalizimin. Kjo sepse shumë profesione në Shqipëri paramendohen si kur janë profesione që mund zëvënsohen nga inteligencë artificiale apo nga teknologjia në tërsi dhe jo ta përdorin si teknologjin si mjetë ndimës për qënë më eficient. Pra, çështja e koncepti dhe mentaliteti. Unë mendoj që aftësit e njerëzve duhet të përshtaten me mënyrën se si po zhvillohet apo po modernizohet teknologjia. Duhet të zhvillohen aftësit përshtatse me teknologjin. Duhet të ofrohet multifunksionaliteti ofrimit të aftësive dhe normalisht nuk duhet që teknologjia të përdoret për të shtuar dembelizmin tek njerëzit. Gjë që po provon dhe është dukur dhe në vitet e fundit që ne rendim drejt blerjes së telefonave shumë të shtrejt dhe ku përdorim vetëm 5% funksionaliteteve që ne na shërben një telefon me infrastrukturë moderne. Ashtu si kundër ne rendim drejt pajisjeve dhe e cilësojmë pajisjen si profesionit tonë në vënd që të mësojmë bazat e profesionit. Pra një inxhinier shkon drejt AutoCAD-it në vend pa mësuar akoma bazat e projektimit apo bazat e gjeometrisë deskriptive. Apo një topograf shkon përdori pajisjet moderne në vend që të ditë vizatoj me dorë të lirë. Pra, ne shkojmë drejt teknologjisë dhe përqafojmë atë si kur tishe profesioni jonë. Po kjo ka lindur dhe si rjedhoj e mënyrën se si sot shumë profesionistë po e transferojmë profesionin të këtë rritë. Sepse ndodhë dashakejsi në këtë proces, ndodhë në mënyrë të qëllimshme mos transferohet e plot dia kjo, sepse duan t'i ke nesër të rritë vartës të tyre dhe jo zëvënsues në profesionet saktuara. Dhe kjo gjë apo kjo filozofi sjell dhe një situatë handikap në të paktën në tregun shqiptar të punës. Nga një ran kemi 21% popullatës, vendi i parë në Europë për një rritë minimale digitale, deri në përdorimin minimalist të kompjuterit është 21% e popullatës. Pra, nëse ne digitalizojmë gjithë shërbimet publike dhe shumë të moshuar në moshës së dytë apo të tretë, nuk arrin do t'i aksesojnë dhe shkojnë tek fotokopje për të printuar certifikatën
elektronike duke hapur dhe një boshllëk tjetër, boshllëku në mënyrë se si trajtohen dhe përdoren dhënat personale të shqiptarëve duke shpërndar informacionin sensitiv në një treg, në një treg të gjërë pa kontrola apo pa instrumenta. Është sigur puna e internetit kur është pik.com, kush mirë ka pedagogut që thotë se ai që do e përdor për të mirë do e ndihmoj shumë. Po fatkeqësisht do ketë çdo herë një grup tjetër që do e kesh përdori. Siç kesh përdoret interneti sot ku hakon gjë, hakon të dhënë, hakon të tjera të frikshme. Dalja e dhënave personale. I kemi personale, prekur, ne deri këtu i kemi cekur. Pastaj fëmijët lloj-lloj domethënë çdo risk që vijnë. Kjo ka të bëjë me mungesën, për mua është mungesë kulture dhe edukimit i jon si popullat që në mas mungon për të ditur dhe për të ndarë se kur teknologjia shërben për të mirë dhe kur teknologjia shërben për qenë eficient dhe kur përmes saj abuzohet dhe krijohet dhe varësi. Sot shumë fëmijë janë të varur ndaj teknologjisë dhe rrin gjithë ditën aty duke rritur smundje që lidhen me të qenit asocial, që lidhen me shenjat e para të autizmit e kështu me radhë. Pra është një infrastruktur ndikimesh që teknologjia posu menaxhua si zhua ndikon totalisht negativisht në treg. Por mende, duke qënë se deri këtu kemi informacion, pra një pjesë e mire dokumentacionave edhe në Shqipëri, arim të shkarkojmë apo t'i marim edhe me vullë elektronike, pra 100% sigurta vetëm nga telefoni apo nga kompjuteri. Gjë që për një brez të caktuar të një moshe, nuk është e lehtë ta bëjmë, se ndoshta e konceptojmë se çfarë është, po si procedurë personalisht më ka ndodhur të më japin telefonin dhe të më kërkojnë të futem. Digitale në popullat. Notat i merë në telefon, gjithka ndonë telefon, po sa t'informuar janë, dhe më thënë, zhvillimi aftësive digitale të popullatës ka qenë një nga idet e para për të futur, por ne këtu në Shqipëri kemi një disproporcion që e shohim në shumë sektor. Ne investojmë shumë për të modernizuar teknologjinë dhe infrastrukturën digitale, pa qenë e nevojshme në tre kjo domosdoshmëri. Pra qëfar do thot, ne bëjmë shërbime 100% online, kur kemi këtë nivel populatës që nuk i përdorë. Ne përgatisim infrastrukturën për marveshët e stabilizim asocimit për të aderuar më shpet në BE në shumë sektor, ndërko tregu kërkon gjëra thjeshta, praktike dhe operacionale që të t'i përqatojë. Fakti pëse shpikë thoi zë i Albania është me arsynë që të luftohet korupcioni, po të luftohet me drejtësi. Forcoj e drejtësin, si që ka një shtetë në Gjermani, nuk ka fare i Albania, për shembull. Pa diskutim që është... Për shembull, kemi pas projektin e fundit në Gjermani, dhe pronari një hoteli që kemi brendu, shkon të me letra ndorë, mbaron të punë, jo me i Albania. Se orë kote duhet në Shqipëri të shkosh me letra ndorë? Po, pa ishte shumë i efektshme, ishte shumë i efektshme, e di pse, sepse atje ka sistem të regu, s'ka korupcion. Unë jam në punë nga ora 8:04, ku mund të gjej kohën e lirë të shkoj të marrë letrat i Albania të kthehem? Po, skepse ti, asun kompaninë time nuk shkoj, është personi autorizuar që shkon. Jo që ka lecuar shumë procedura, ka lecuar, nëse për një certifikat personale dhe duhet të shkoja... Prisje dy orë. Po kur krijohet diçka për të luftu dhe me kënjë dokuri, atër është këmo. E ki kriju shumë mirë, bravo, sepse po shkojnë drejt për parimit. Po mos thuj, është pikë kjo për ta luftu korupcionin. Ose duhet të ketë një alternativ tjetër. Pra, për ata që duan ta përshpejtojnë si procedurë, kanë aplikacionin, por ka edhe të tjerë të një modë të sektuar që kanë të nevojë. Ajo kultura që ndodhë Japoni. Japoni, për shembull, për çdo shpikje, mirën grupet e veçanta, kujt i drejtohet ai projekt, dhe shteti paga shumë i trajnon falas. Të zëmë shumë, mosha të rejtë, zdi të përdori Albania, shtetje ka për dëtyrë të organizojnë në grupe këto dhe shtresa, i ullë me një klasë dhe i ushtronë nga nga dalë. A që sa ju duhet atyre, a që sa... Pra, oke, kjo është... Prandaj fajtojnë me ty që është shkallë, shkallë... Praktika, shiko, praktika... Por këtu dalim në vëndë punë e të shkryra, apo jo? Jo, vetëm diçka, praktika e pilotimi dhe transferimit të dijeve të njurive, që është TOT, Train to Trainer, shërben shumë lehtë dhe shumë thjesht për të maksimizuar shpërndarjen e aftësive dhe mënyrën se si mund të përdoret teknologjia. Praktikë që këtu në Shqipëri më tepër përdoret në kuadër të projekteve të caktuara që nuk janë të sinkronizuar në rendin e një sistemi që të përbëjë një masë kritike dhe të shërben si faktor impakti për të ndryshuar
qasjen apo zhvillimin e aftësive digjitale, dhe ky është një tjetër pengesë që pse aftësit digjitale të njerëzve janë në këtë stat për cilin po flasim. Niveli më i lartë dohet kur do punoj me çipa, domethënë ajo për mua është. Ata e thuaj në fund këto, aty pastaj janë mbyllur dhe ikim. Ajo është momenti më i lartë. Ata kanë fiksim sepse ne unë se mund të rrim pa folur fare dhe ne mund të mbarojmë një intervistë, ja, vetëm duke u shikuar kështu. Ne është pa besë. Kjo është e frikshme. Dhe ne vetëm mund të rrim 50 minuta edhe në fund ta bëj kështu. Faleminderit që erdhe. Jo, dhe disa doja të thoja, Kela, që vërtet ti the pak më herët që profesioni juaj do të jetë i pazëvendësueshëm, por ama tregu ka sjell nevojën që mjekët stomatolog ndër të tjera, ndoshta sepse ka ardhur koha e imazhit, ti kushtojnë shumë më shumë rëndësi pjesës estetike në shumë qendra në klinika stomatologjike kryen kudiun shërbime estetike të buzëve, pra përtej asaj atij shërbimit shëndetësor mjekësor për të cilin ne jemi mësuar ta shohim dentistin si figurë. Nevoja e tregut është biznes në fund të ditës, apo do të transformoj edhe ky profesion si shumë të tjerë? Ti si e sheh? Nga njëra anë është mirë që është transformuar kështu, sepse i ke interesat shumë më të larta. Okay. Unë personalisht, unë personalisht kam 2 vite që kam bërë një tip kursi, le ta quajmë, ka zgjatur disa kohë, për injektimin e botoksit dhe të fillerave, dhe aty shikoj një numër shumë të madh pacientësh që e kërkojnë, dhe normalisht kur ne jemi mjek dhe i dim shumë mirë anatomin, pse jo, mos futej në zbatim, është ngatëruar pak në Shqipëri, sepse këtë procedurë që bëj unë, e shikon që e bën edhe një estetiste, dhe unë nuk kam fare besim, edhe më trëm, stepem, edhe vetë kur e bëj, sikur nuk jam doktoresh, apo dhe këto gjëra një latë duhet jesh shumë e kujdesshme. E vërtet. Nuk mund, duhet parandalohet, kjo lloj sjellje kopimi se sado nuk mund ta kopjoj dot një estetiste mjekun, as mjekun e përgjithshëm, as mjekun stomatolog. Ka disa kohë që po e kërkojnë intensivisht. Nuk ka mosh, edhe mosha 60 vjeç po vinë edhe po injektojnë buzët, shumë mirë, është kulturë të mbash veten. Ndihemi shumë mirë. Domethënë, profesioni vjen dhe transformohet. Pra ti thua ke bërë ato studimet e tua 5 vjeçare, por për 2 vite të tjera ke ndjekur edhe një eksperiencë plus. Do bëhet edhe vazhdoj akoma ndjek. Pa diskutim pra. Shumë kohë kur gjej kohën e lirë, sepse ne gjatë gjithë kohës jemi shumë të zënë bizi, le ta quajmë. Madje edhe të dielën, një rast i veçantë që mund të jemi edhe në punë, sepse kemi pacient emigrant që vinë edhe ata kanë një kohë të kufizuar dhe jemi të detyruar normalisht. Sigurisht. Madje emigrantët janë klientët e preferuar të stomatologët. Bëjmë pa fund trajnime dhe për gjithë ata që po na dëgjojnë si studentët, si kolegë, të gjithë. Jo, Shqipëria. Është një punë që do trajnime të vazhdueshme. Nuk patjetër asnjëherë. Ky profesion kërkon dije. Do dije. Çdo 3 muaj, 6 muaj, një produktivitet, një shërbim i mirë, sikur edhe për një facet. Në Shqipëri, i bën apo jashtë? Domethënë ku do e merrje ti për te kostove se e di që i bëni vetë gjithë ato? Anila, këto kanë pa kosto dhe normalisht një student që sapo ka dalë nga bankat e shkollës ka një licencë dhe një diplomë. Nuk i ndjek dot. Ai maksimumi mund të ndjekë një konferencë në Shqipëri që ka një pagesë shumë të vogël për ne që kemi vite që jemi mjek, patjetër në çdo vend të botës mund të shkosh, ka një kosto pak të madhe, por që është një dije që do t'ja vlejnë në të ardhme. Jam pro çdo trajnimi, çdo kursi, specializimi, ky profesion kërkon që çdo ditë lexosh, çdo ditë ka gjëra të reja. Jam ndërtuar. Më thuaj. Tregu në Shqipëri nuk e bën dot aq sa duhet filtrimin mes investimit që dikush bën përmes një trajnimi për përditësuar dijet e tij që lidhen në mënyrë të parafërt me profesionin e tij, apo një trajnim dhe kurs për të futur në profesionin e dikujt tjetër dhe ti zësh vendin dhe ti marrësh punën. Absolut. Duke qenë se tregu shqiptar ka funksionuar kaq rrëmuj, ka disa tendenca të paktën vitet e fundit që tregojnë të paktën në punësimin e të rive, që zakonisht kompanitë dhe bizneset për te aftësive specifike që duhet kesh për punën,
kërkojnë një unifikim të formimit universitar, që bacelori dhe master duhet jetë në një drejtim të caktuar, për të futur në vëmendje dhe interesin e avantajit që mund të kesh për punën. Ashtu si kundër nuancat e gjithë përvojave dhe eksperiencave, mirë është i kesh të një drejtim të caktuar, për të patur një pesh kompetitiviteti në qashjet e punësimit. Që të kemi gjithmonë një gjysmë dere hapur, kjo ndodhë nga halli, është e gabuar, sepse ne ngatrojmë aftësit... Pra unë e di këtë, masterin të bëj për këtë, që kur të kërkoj punë... është gabim, pra të paktën në vitet e fundit, kjo gjithë është e gabuar. Pse? Sepse ti prezentohesh e kundën së jytë me dije të cunguara dhe me eksperiencat të cunguara. A e kam kundën si të tek ne kapacitetin të vlerësojnë kështu si ti, se kam përshtypjen që kur shenjë një CV dhe shenjë një bachelor dhe një master në dy drejtime të ndryshme, tek ne kam përshtypjen tendenca është, okej, se këtë njeri unë e përdorë dhe për këtë dhe për këtë dhe më zëvëndëson dy veta. Shiko, qasja po ndryshon, sepse zakonisht një profesionistët e ri që po punsohen, po përpishën të mbaj një peshë të rëndësishme të pozicionit punës. Kjo, sepse dhe vështirësi që ka krijuar dhe akumuluar bizneset dhe kompanit në Shqipëri, kam bërë që tjenë më të ndjeshëm dhe i punësimit profesionizve dhe jo ndaj atyre që i përdori për shumë gjëra. Sepse duhet bërë një dalim me safsive profesionale dhe atyre individuale që ka një profesionist. Pra, nëse ne kemi aftësi profesionale, kemi fush kompetencët saktuar që lidhe me formimin dhe përvoja tona, çdo aftësi shtesi mund të marim për mes trajnimeve tjerë me ratë, lidhe me aftësin tonë operacionale dhe individuale për t'i dhënë zgjidhje dhe për t'u dhënë shërbim shumë punëve të ndryshme që dalin në rrugës. Po kjo është një gjë që nuk duhet të ndikoj fushën tonë kompetencës, atë që është identiteti i profesionit dhe eksperiencës tonë, që është baza që ne na jep mundësi për të rritur dhe për të promovuar dhe në karierë. Nuk mund të bëjmë këtë gjë për mes kalimit nga një degë tek dega tjetër, dhe kur vjen puna të prezentohen në mënyrë gjinitoze tek tjetëri, nuk dim as kush jemi, as çfarë kompetence kemi, dhe s'dim kush janë avantajet tona konkurruese edhe në prezentim. Duke qenë edhe në kontakt me studentët, kush do të ishin profesionet që do sugjeroje si më të sukseshmet apo më të kërkuarat në kudion një dekadë më tej, dhe profesion, apo nuk e themi ndot, që s'duhet azjedin fare, ose ma thot agi jo, edhe mund të themi, edhe mund të themi, se nuk është tabu. Pra unë do preferoja t'i referohesha për zjedhjes maturantëve të paktën 3-4 viteve të fundit. Në rregull. Pra çfarë do të thot, janë shkencat mjekësore në tërsi, përfshirë dhe ato shkencat mjekësore teknike, është teknologjia informacionit dhe komunikimit, përfshirë dhe gjitha inxhinieritë që lidhen me profesionet reguluara, janë shkencat ekonomike që përfshin kryesisht më shumë menaxhim biznesit dhe marketingu dhe më pak financë kontabilitetin, se është koha që bizneset e kompanit duan të rriten dhe të zhvillohen për balë vëshirësive dhe jo thjesht administrojnë financat e tyre, kështu që tendenca për financë kontabilitet ka ardhur duke rënd të paktën përgjithsisht, dhe normalisht që vitet e fundit ato që s'po preferohen më janë ëndra e shumë të rive para ca vitesh përfshirë dhe mimi, shkenca politikë. I kemi zhida të hala në si shoqëris, kemi. Sot politikan më bësh dhe nga agronomia. Sepse dhe politike është bërë update, sa që në kuadrin e tyre pranon dhe profesionet tjera qenë politikan. Pra nuk ke nevoj më të studiosh pa tjetë shkenc politike. Mund të bësh me agronomia dhe politikën. Po, sepse i duesh, me agronomia ti mund t'jesh një ministri i buqësisë. Po, pra, kjo është pa diskutim, është pozitive. Një shportist, ka ministri. Më shumë ka sot politika teknokratë, jo, vetëm shkenca politike, po janë edhe pothuaj se gjuhët e huaja. Pra, qëfar do thot, mësuesia në gjuhët huaja sot, kur çdo kush e di gjuhën e huaj në nivel kompetence dhe nuk ka vetëm aspektin pedagogjik dhe kapacitetin didaktik për të dhënë mësim në atë gjuhë caktuar, po zhvlerësohen në mënyrë automatike. Për ta të keqë është të mendosha, se janë ca profesorin që janë të bukura, si doj që të jetë. Qëfar mos zjedhim? Po mendoj që jemi në 2033-shin tani. Ah, qëfar mos të zjedhim? Apo e qëme 23? No, për mu dhe 2050, it's okay. Te 50. Po, shko, s'ka asë një profesion që më zgjedhim, sepse bota do ketë nevoj për gjithë profesionet. Thjesht në duhet balancua. Thjesht shteti duhet ketë politikat e vete që di qëfar të kërkoj, si që do shtetë normal, dhe më thënë. Jo të lejoj
50.000 studentë ekonomi, po marë numëri shumë falë. Po, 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 50.000 në ekonomi, vetëm 10 në mjekësi, për shemë. Po, duhet shtetit, duhet politikat e veta, qëfar i duhet këti shtetit, cilë është vizion i shtetit. Për shemë, nëse ne kemi vizion tani turizmin, ne endes kemi një universitet si që duhet të famë shumë, që duhet ishte të pak të në Balkan i famë shumë, jo më shumë, universitetit turizmit, ku ti brenda tyre ke degët e ndryshme që lidhe me turizmit. Ne kemi universitetet turizmit, që nuk kemi, s'po të që kemi. Shiko që andonë, që... jo, ka një gjë interesante me degët e turizmit. Dega menaxhim turizmit është një nga degët më të mira. Unë jam pedagog i disa lëndve që lidhe me marketingun turizm, por ideja është që sot industria turizmit në Shqipëri nuk ka nevoj për profesionist me formim të lartë të fushën e turizmit. Sepse po e bëjnë shumica ato që mbarojnë shkollat profesionale të mesme, po e bëjnë dikush që ka një përvojë jashtë, vjen e kultivon në Shqipëri pa nevojën e një formimi të lartë universitar, dhe kjo është pengesë për të formuar student në menaxhimin e turizmit në degët e larta, pavarësisht se janë katër universitete në Shqipëri që ofrojnë menaxhimin e turizmit si deg, po numri i kërkesave ka ardhur duke rënë pikërisht për efekt të këtij fenomeni. Unë do thoja vetëm tre gjëra, sepse në ato 2 minuta kohë. Në ato hulumtimet e mia janë vetëm tre drejtime që sot nuk do humbin, është inteligjenca artificiale, është siguria kibernetike, është edhe analiza të dhënave. Këto janë tre profilet apo drejtime që nuk do kenë nevojë të paktën në 30 vitet e ardhshme, për nuk do kenë vështirësi për gjetur punë profesionistët e këtyre tre drejtimeve. Edhe është mirë që secilin profesion që zgjedhin kushdo që vendos të studiojë apo varet se si do i hyj profesionit vet, çdo do të planifikojë çat lloj profesioni nesër pas nesër a mund të jetë si përmarrës i atij biznesi. I atij profesioni në fakt. Është shumë mirë të mendohet kjo për ta vendosur deri aty. Për shembull, nëse ke studiu stomatologji, është mirë të mendosh që mund të hapësh nesër në ordinancë tënde. Nëse ke studiu dizajn, nesër mund të hapësh një agjenci kreative. Marketing, një kompani të marketingut e cila bën ose PR-it ose ai. Do të mendosh veten. Po, sepse nesër pas nesër disa gjërat edhe mund të largohen apo të zhduken që nuk janë në dorën tonë. Ne është mirë të jemi safe në jetën, apo të ruajtë në jetën tonë. Edhe pa tjetër që, sepse unë pres një botë, ku ne nuk do kemi më punëtor apo bashkë punëtor në zyre shumë, si që kemi tani. Unë mendoj që ne do vini kohë ku ne do paguajmë për shërbime. Për shembë, dhe shkë kamermani këtu. Jo, ma ne do paguajmë të kemi dikët bëjmë u abet për balë. Jo, për shembë, është kamermani këtu, po nuk do e paguash më me rogë. Po kjo kamermani do ketë kompaninë vetë, dhe këtë do i distribuaj kamerat në disa televizionat. Do shërbej si kontraktor i ofrimit shërbime. Për ta plotësuar idejën në dy drejtime, një, mbështetja e freelancerave në zhvillimin dhe kultivimin e talentit dhe prirje zhvilluara është një trend që në Shqipëri ka filluar dy vitet e fundit masivisht, madje, dhe së dyti interesi i kompanive dhe biznese për të standartizuar dhe modernizuar funksionalitetet e brëndshme ka bërë që disa prej tyre, unë në këtë drejtim jap kontributin, po ndërtojnë sistemet mirë përcaktuar promovimit brëndshëm të punojësit. Nëse ti je 10 vite në një kompani dhe je punojësi besuar, ti bësh aksioner pranë asaj kompanie. Pra, edhe kjo është treguesi më i lartë i mbështetjes dhe motivimit. Unë këtë e kam bërë, një zyrë që kemi në Oslo, kështu e kam bërë. Sepse vjen një moment që ti s'ke mund si të paguash më me rogë, sepse shkon në rogë ati aqe lartë dhe vendosi partner. E përfshin dhe e lartë dhe kostot dhe shpenzime. Dhe këtë e përshin Amerikanë këtë e kanë bërë që në vitët 70. Shqiptarë është i serial i famë shumë Mad Men, aty mund të shumë. E kemi kaluar kohën, e po në thua i pak ato qipat në qa vitit do t'i vendosim? Ah, në fakt ato qipat Elon Musk vetëm i ka vendosë të këtë disa njerës për e teston, për e teston vetëm, gja për e teston, po ato qipat do ndanë në dek të caktuar, për shembul doktorët duke njësa qipat e vetë që të vendosën brënda trupit, që ato të gjenjë smundjen, qëfar smundje kje, pra të parandalojnë smundjet. Êshtë njësoj psikologika në kompjuter, një kërvja një virus, antivirus i kërcen direkt dhe e mbronë kompjuter i mos të infektohet. Njësoj të ndodhe me trupin e njëriut, kur një nga qelizat e tua fillon, bën probleme, po them, më thjesht, mos përdor terma shkencor, bën probleme, qipi dojeti aftë që ta parandaloj atë loj smundje, atë loj, ku e di unë se qëfar mund të ndodhe. Tjetra, qip tjetër që mund të jetë është kjo që thashë në ty që mund të flasim edhe pa zë, pa zë, lidhemi me tip
po e thirrsoj edhe këtu tip Wi-Fi. Tip Wi-Fi po e thirrsoj. Tjetra është për shembull që mund të kemi me për kur kalojmë kufi, gjithë dokumentet tona në dorë, që është një skanim i thjeshtë dhe ec përpara. Po ajo dohet unë besoj që tani duket kështu e frikshme, po kur do vi koha, unë mendoj që dohet diçka. Po dohet sepse siç është smartphone, sot po ti flisë diku smartphone-it prindërve tan para 30 viteve, që është diçka që ne do flasim me kamerë, do përshëndetemi, do... Sot ato janë të papajtë të përdojë. Dhe me thënë, edhe ta do thoshin një, ome se s'ka shansë këtë ndodhë kur. Ta. Kështë që unë besaj që... Do të vi gradualisht dhe do të ndodhë në stajmi. Absolut, gjdo gjë e madhe është e frikshme, dhe pa që e frikshme nuk është e madhe. Ne do jemi në mosh pensioni, kështë që e shumë dhe do marim pensionin me qip. Ose zdo e marrë shfarë me në nërë, fjesht me numra. Falimderit që ishit këtu. Ndahemi nga studio duke ju uruar natën e mirë gjithëve, shihemi përsëri në Essence, vazhdoni të qëndroni me Report Televizion. Natën e mirë të gjithëve.